Raportimi është punë e tyre përditshme. E dinamika e saj ndryshon krejtësisht në gjendje emergjente, por ndryshe prej ditëve të zakonshme, edhe gazetarët e të shtatë para se të dalin në teren, po bëjnë përgatitje jo të zakonshme. E gjitha kjo për të mbrojtur nga virusi një orë si COVID-19. Këto ditë jashtë, ata pos kujdesi që të regojnë në raportim, duhet të reguar edhe kujdes shtes ndaj një armiku të padukshëm. Pavarësisht që vendi ndodhet në gjendje emergjente dhe njerëzit janë mbyllur në shtëpi, gazetarët nuk e ndalin punën. Gazetarja të shtatë Natyra Rushiti thotë që edhe në këtë gjendje informimi i publikut është obligimi tyre. Në këto momente, krejt gazetarë të redaksisë të televizionit shtatë kanë njëtë mbrojtëse, si maska e doreza. Ne po dalim të rempe, krymë punën tonë, pra po shërbim si një ur lidhëse mes pacientëve dhe publikut, por duke mbrojtur së pari vetën tonë, mënyrë që mos të sjellim rrezikun së pari tek redaksia kolegët tanë. Ndërkohë natyra e punës jo gjithmonë u mundëson kushtet me të mira, e tillë është edhe kjo pritje para kuvendit, ku gazetarët e mediumeve të ndryshme presin me orë të tëra. Këto vështirë që mund të mbahet distanca e rekomanduar. Por të gjithë këta gazetarë janë të pajisur me maska, dorëza e mjete të ndryshme mbrojtëse. Besar Bejtullahu nga Radio Televizioni Dugagjini thotë se puna që e bën nuk e rrezikon vetëm atë. Kemi takime të ndryshme me njerëz të ndryshëm në situata të ndryshme, e gjithashtu edhe në për objekte si dhe ngjarje të ndryshme, sigurisht përveç që rrezikojmë veten, po rrezikojmë edhe familjen, mirë po që në baza ditore, gjithashtu edhe në baza mbase edhe më të shpeshta, ne mundohemi që të qëndrojmë shumë mirë dhe të dezinfektohemi pothuajse shumë shpesh. Ndërkohë kjo gjendje problem edhe me të madh ka sjell për gazetarët që jetojnë jashtë kryeqytetit. Gazetarja kohavizionit nga Lipjani Valbona Bytyqi thotë se me ndërprerjen e trafikut ndërurban, gazetarët po përballen me problem shtesë. Me marrjen e vendimit të qeverisë për ndalimin e trafikut urban, familjarët e mi kanë ardhur çdo ditë, kanë pru në Prishtinë edhe kur e kam përfundu punën është dashur me ardhë edhe me marrë. Dje në fakt koha vizionit, grupi koha ne ka mundësu disa prej gazetarëve që nuk kemi mundësi me ulltu, ne kanë siguru shoferin. E me rrezik të njëjtë në teren, po për ballën edhe kamermanët. Kudo që janë gazetarët, jena na kamermanët, është e rrezikshme, po kjo është natyra e punës tonë. Ndërkohë në vend ka dhe gazetarë që nuk mund të dalin në punë, nga se gjenden brenda qyteteve në karantinë. Por kjo nuk i ka ndalur ata që kontributin e tyre në informimin e publikut ta japin edhe përmes lidhjeve direkte. Izoluar nga qeveria Kosovës, ku e përsërisin në çdo hyrje dalje të kësaj komune vazhdojnë të jenë akoma